Natyrisht ju duhet të kuptoni një gjë. Unë shpresoj që do t'i thirrin arsyes dhe çdo ditë më tepër do ta shohin që ai parimi i art i tyre kemi bërë marrëveshje për 4 vjet qeverisje, veç po vetëdisohem për ditë që nuk arrin dot as 40 ditë qeverisje me atë marrëveshje që kam bërë. Pashkase, i zëvend sekretari i përgjithshëm dhe zëvend kryeministri i parë që i thot vetës, tha që ne jemi bërë një me LSDM-n. Tani, do shtë unë gaboj kur e cilësoj qeveria LSDM BDI, sepse është vesh qeveria LSDM, sepse ata janë bërë një. Apo. Tani, ne bëjmë thirre ajo që është e logjikshme sepse nuk ka stabilitet qeveria. Ka dështuar në gjën kryesore që e premtoi për para qytetarëve dhe në interesin ndër kryesore strategjik që e ka Republika e Maqedonisë së Veriut në antarësimin në Bashkimin Evropian. Përfitimin kohë me deklaratat se prit një ka kohë në dhjetor do të arrim, nuk arrijet, po nuk u arrit një marveshje me shtetin Bulgar. Dhe ata janë shumë të qartë në lidhe me qëndrimet e tyre. Dhe prandaj zgjidhja është që të takohen të gjithë liderët dhe të arrin një marveshje për qeveritë të zgjeruar. Pa pasur nevoja që të drejtojmë gishtat e njëri tjetrit. Të gjejmë zgjidhje dhe jo të bëjmë akuzat. Atë që pyetni ju, mocion votbesimi për qeverinë, do të ishte pikërisht e njëjta ide e interpelancës që do t'i bëhet kryeministrit, ministrit të punëve të jashtme, ministrit për bashkimin evropian e tjerë. Mos harroni se qeveria sot nuk i ka 61, sa është minimumi, për shkak edhe të koronavirusit e tjerë, por nga ana tjetër, mocioni dhe interpelanca duhet të keshti që e ngren mocionin 61. Nuk i ka as opozita 61 dhe nuk i ka as qeveria 61. Kështu që përveç që do të ketë debat parlamentar, akuza për politika ditore, unë nuk besoj që do të prodhoj diçka tjetër, qoftë me mocioni i votbesimit, qoftë interpelanca e cila ngrihet për emrat të veçantë brenda qeverisë. Zgjidhja është qeveria e zgjeruar.